Pikërisht e ish presidentit të Republikës Kosovës, Hashim Thaçit, po. Që po mbahet padrejtësisht. Do me thonë për një shok dhe mik të tij të luftës dhe një themelues të ushtrisë çlirimtare të Kosovës, të mbahen dhe të akuzohen ata që e çliruan një vend, e terroristat edhe kriminelat të sillen të lirë. Ki edhe në Kosovë që sillen kriminelat të lirë. Shiko, shiko, ne jemi përballë me akuza të lloj-llojshme edhe këtu në Kosovë prej shqiptarëve. Nuk do me thonë që vetëm ata na kanë akuzu. Akuzat kanë qenë t'rana, makabre, veçanërisht nga raporti i Dick Martit, dhe unë kam dhonë mendimin tim sa herë, që ne duhet përballemi me këto akuza. Fatkeqësisht, ka ndodhë kjo që të ata që u akuzun dje për transplant të organeve, për shitje të organeve, për marrje të organeve, tani po akuzohen një pjesë pse kanë luftu ndoshta. Megjithatë, unë besoj, besoj shumë në të drejtën e tyne, besoj shumë tek drejtësia ndërkombëtare që nuk është e qëllimshme që na godas neve, por besoj shumë që edhe Perëndimi dhe NATO përmes kësaj gjykate tani, sa do të zgjasë, unë nuk kam parashikime, por edhe ata do ta kenë një farë lloj pastrimi, sepse NATO ka bashkëpunu me strukturat e UÇK-së. Atë në kohë, nëse është UÇK-ja fajtor, është edhe NATO. Gjatë kohës së bombardimeve, po them, nuk mund të them siç i kam dëgjuar disa që gjoja janë marrë vesh me NATO-n pa ja nis UÇK-ja, nuk qëndrojnë ato. Na, po them, e kemi fillu vetën, as kemi pyet NATO-n, as kemi pyet strukturat politike të atëhershme në Kosovë, kemi bisedu me qeverinë e Kosovës, kam bisedu unë, kemi shku edhe si kryesi e LPK-s, kemi bisedu me Bujar Bukoshin. Jemi munu me bashku. Po, kjo ka qenë. Dhe unë po besoj që lirimi i zotit i presidentit, i kryetarit Partisë Demokratike, i domethonë, zotit Thaçi, zotit Veseli, zotit Selimi, zotit Krasniqi, Nasimit edhe këtij kryetarit të veteranëve, duhet bëhet paktën me kusht që të vinë deri në gjykim dhe në gjykim do të spastrohen gjërat. Mendon që do të ndodhë ajo, po, sigurisht. Po tani unë nuk mund të them që mund të ndodhë, sepse unë nuk di. Nuk di as ata nuk po e dinë akoma përse po akuzohen, por ata kanë shku vullnetarisht mu përballë me drejtësinë, edhe po besoj që do t'ja dalin më tonë. Mendon që gjykata speciale Xhavit i ka kushtu shumë Kosovës dhe i ka sjellë dëme të pariparueshme? Për shembull, nuk është e lehtë me shkru çlirimtarët me u akuzu. Gjykata speciale, në gjykatën speciale kemi kriju me kërkesën e bashkësisë ndërkombëtare, domethonë, Këshillit të Evropës, Parlamentit Evropian dhe SHBA-së kemi kriju ne si parlament. Dhe me qenë se kemi kriju, ne kemi qenë të vetëdijshëm që dikush do të shkojë. Target mund të kenë qenë shumë, hetime janë bërë, po besoj për 20 vjet, mas hymjes së NATO-s, se gjithmonë, ku ka lufta, gjykata ndërkombëtare heton për krime lufte. Po besoj që ka pas shumë dezinformata, shumë dezinformata nga qoftë nga shërbimet serbe, qoftë edhe nga njerëz të papërgjegjshëm dhe të pandërgjegjshëm në Kosovë, kundër edhe kundër UÇK-së, edhe kundër njerëzve të veçantë. Por tani kjo po besoj që do ta ndriçojë dhe të pafajshmit nuk do të dënohen. Shumë e vërtetë. Në kohën tash.